I Burgosën kam qenë edhe jam. 36 veta janë pushkatuar nga partia punës, fisi mena në lurë. Burgjet ka, edhe në atë kohë, edhe të shqem, bini njështë në përburgjet. Pa të pakët e vuë, ne që e bënë, fajnë, kurse atëherë do të avujshin gjithë si farefisë. Këtu ka qenë rëpartë në shtarak, që është kone në verit. Këtu vend të quat mëlezë, do më në si zonë, kurse fshatë për balë, qafë mëllë. Në luaj një personaj shë Baba Gjani, në cili është majnë vjetri në mesin e të burgosërve, sigurisht diku 30 vjetë i burgosërve, dhe pret momentin e fundit të largohet nga këferë. Pas meje do ngjitemi sipër. Kështu si dukëm ose kësi roli që kam është për herë të parë, si do mësë në film, edhe po ndina mirë se po luj një film të një skenar të një rejzor që unë kam njoft, ka ko që kam njoft që ka qenë Artan Minaroli, edhe kem pas një mitësi shumë të shëndeshme kur ka ardha në Prishtinë, festivali mi taku shpesh, edhe është një emocion, kështu edhe një ndjenë kogja e veçantë. Më ndej me lujt një film të Bujar Alimani, një rizor që unë kam një respekt për punë që ja kom pa ma herë. Motor! Qetësi! Jemi për të quar një punë fisnike dhe në fundë. Filim të mbarë. Qetësi, më lutëm! Flasin koridor! Qetësi! One! Mark! Se nuk e di asnjëherë se çfarë ka patur ai në kokë, qoftë në vizion, qoftë në imazh, por gjithsesi duke zbërthyer skenarin kemi arritur të ndihemi në vija të njëjta me atë çka donte, ndoshta do donte Don Dartani, por njëkohësisht është edhe një, nuk pushon si që edhe një veprimja, një punimja. U a theksova në vrejtje të hanë vërtet, të pinë vërtet, nëse nuk kanë ujë të mbushin paguret, gotat. Kështë i periud dhe një kohë e zero, po thuj se nuk lëviz asgjë, duke si për gjërat por ndërrojnë për në thelë për është një ngrirje. Këtë po përpëqem të japim me imajnë në filmin, me lojnë aktorëve, me kuadrin, pra një loj ngrirje, një loj zbrazëtije, një loj boshësie në prak të ndërimit të dy sistemet. Kë këtu, më të shofi karme, po, kjo. Flisni me njëri tjetëri, flisni! Aksion! Gati? Gati? E keni bërë shumë me qëllim? Ska televizor shumë. Të hopi. Si gjithë të tjerët nuk është në turbën e të burgosëve, për vetë formimin e ti, a është profesor. Është një njëri që ka ardhë nga jashtë, ka studuar, dhe pa pritur, e le auditorin, e le studentët, le librat. Ky dëshpërim, kjo gjendje trishtueshme, kjo gjendje depresive, e ka mbyllur deri këtu. Një rreze drite ky po shikon kur hape televizori dhe merr vesh që një delegacion i komunitetit evropian po vjen në Shqipëri për të parë gjendjen e kësaj e këti filizi të rritë të demokracisë gjoja që u thaqë në atë periud me vdekjen e diktatorit edhe me rënje në murit Berlinit. Mirë po, nuk e beson. Bëhet fjalë për gati 100 figurant, është dhënë një punë shumë e madhe dhe një vëmendje shumë e madhe ndaj çdo detaj edhe për pjesën tjetër. Sepse duam të krijoheshte sa më mirë atmosfera dhe të ishim sa më të plotësuar në atë që neve na është shkruar shumë saktësisht në këtë skenar. Se kam përjetuar si një fëmijë i lumtur sepse vizionet në atë mosh janë të bukura. Frymëzimi është ky që rikthehesh në një situatë kur ti nuk e kishe kuptuar asnjëherë se si ishte e vërteta. Thank you.
Skenografia në këtë rast është përmbushës e ides që ka skenari në një farë mënyre. Dhe jo përmbajtëse reale ambientimeve historike. Gjithsesi, historia është historia dhe disa gjëra duhen se spon që t'jenë për afërta. Këtu do më thonë kemi gati një muaj gjusë që jemi duke punuar për ditë dhe është një ambientim në Borovë që është një pjesë e filmit, sekretaria e kooperativës, sekretarë. Dhe atje kemi një ndërhyrje, por nuk është si kjo këtu, do më thonë me kaq volum pune, me gjithë këto hapsira të mëdhaja. Nuk flas vetëm për interior, kemi dhe eksteriorët, gjithë godinat më thonë që janë lyër, janë prekur, janë rregulluar telat me gjemba ku ta diun. Neve kemi ndërhyrë duke transformuar në dhoma, në qeli, në duke ndërtuar muret me ato njollat e burgut që të jetë sa më shumë e jetuar në një fazë të degradimit të edhe sistemit, po edhe të burgut vetë, domethënë që kanë qenë burgje që janë shfrytzuar aq shumë për 45 vjetë sa që janë në fazën përfundimtare. Ky është një omazh për i gjithë të përndjekur politik. Ju kujtoj që Vedaja i Artamir Arollit ka qenë kujtim spa i vogël i cili ka vujtur kalvarin e kamzhikut komunist për shumë vite. I internuar, kështu që radhë parë është për gjithë këta pjesë të përndjekur dhe për mua është një kënaqësi shumë e veçantë si referohem. Gjithmonë kam dashur të bëj diçka për ta rreth tyre. Jepet rast. Stop! Як робот! Поставь! Qa zgjungës të lenë të besh në këtë vënd të malkuar. Më falë, nuk desha. Që shkaloj gjikë moj. Përse njusha të kërkoj falë, e mëzdo të bjerë në gjungë? Ju falem derit. Karrierën time e kam njësë qakun e pare, kam bërë me tanë minë në rollim, edhe sot jam me filmin e fundit ti. Gjergji, më mirë lëri. Gjush është fëtyre keqës, është si mafiosë. Është dhe i armatosur, tisha në vëndin tënë zdo meresha me rupone. Lëri to hajt tashit, gjithë kanë armë sot, në basë është polic. Personazhi im fatin e ka destinuar për të jetë për të nejtë mburg. Domethënë është një dënuar për jetë. Jemi akoma në një përpjekje. Besoj 25 vjeçare kemi fituar një liri, por besoj që nuk po dim ta përdorim ose jemi në kërkim të lirisë. Lirisë personale, lirisë gjithçka. Nuk besoj që akoma nuk e kemi kuptuar çfarë është liria. Këtë kështu edhe Lul Zesa jemi dy prej këtyre të përsekutuarve që jemi rrah më shumë ti, kuptohet për shkak bindjeve tona politike, edhe po jemi kështu dika thellë në zemër disidenta që nuk jemi pajtuar me disa gjëra që kanë ndodhur në atë rregjim. Edhe po këto më duket se kanë edhe një simbolik më të madh, këto janë goditjet edhe vragat edhe krejt shoshnit shqiptare që ka kalu në atë kohë. Këtë atmosferë njohim edhe para luftës. E kemi përjetu edhe pse ndoshta shumica për nesë nuk ka qenë mrena këtë në mureve, po me gjithate njeri e shef atë që se ka parë. Janë ata të persekutuar të cilit vazhdojnë të persekutojnë në një mënyrë tjetër. Drama tyre dhe plaka tyre nuk besoj se është mbyllur dhe s'ka për të mbyllur akoma në këtë formë dhe në këtë mënyrë. Ideja e demokracisë brisht që kishim në fillim, kam përshtypjen që është kthyer në një gjendje pak të cumurit kronik tani më. Personazhi im e mbart këtë, qoftë në burg ku është, qoftë në udhtimin që bën pastaj nga burgu deri tek shtëpia e tij që mendohet se do të ishte drita e lirisë, por që nuk arriti kurrë në shtëpi.
E vënde si që ishim mullur shumë. Sidomos për këto skena të burgjeve, ndoshta do të vijemi shumë në provë. Ata jetojnë një pjesë mirë e tyre, kështu që do të shohin a jemi në të vërtetë dhe shumë afër, a jemi pak a shumë dokumentaresk në afërinë që ne përpiqemi të bëjmë, qoftë me kostumet, me fytyrat edhe me skenografinë.